Ngjarje e rëndë në Podujevë, dy të vrarë, një e plagosur rëndë. Një ngjarje tragjike ka ndodhur mbrëmjen e së dielës në fshatin Majac të Podujevës, ku dy persona kanë humbur jetën dhe një tjetër ndodhet në gjendje të rëndë. Viktimat janë Ilaz Brahimi rreth 45 vjeç dhe Miradije Gashi rreth 70 vjeç, ndërsa e dyshuara është Ardita Gashi rreth 30 vjeç. Ngjarja dyshohet të ketë ndodhur afër shtëpisë së Arditës, ku edhe ka qëlluar disa herë me armë zjarri Ilazi në veturë, duke e lënë të vdekur, me të cilin dyshohet se kishte lidhje dashurie. Dyshohet se me të dëgjuar krismat, gruaja e axhës së saj, Miradia, ka arritur në vendin e ngjarjes dhe Ardita ka shkrepur armën edhe ndaj familjares së saj. E dyshuara pas kryerjes së aktit ka tentuar t'i marrë jetën vetes me armë zjarri. Njësitë e FIT kanë ndërhyrë në objektin ku ajo ishte barrikaduar dhe e kanë gjetur në gjendje të rëndë, duke e nxjerrë dhe duke i ofruar ndihmën e parë në vendin e ngjarjes, e cila më pas është transportuar me urgjencë për trajtim mjekësor në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës dhe është në gjendje të rëndë shëndetësore. Policia ka kontaktuar me vëllain e të dyshuarës për informata shtesë që mund të ndihmojnë në zbardhjen e plotë të rrethanave të kësaj ngjarjeje të rëndë. Ndërkohë hetimet janë duke vazhduar intensivisht, ndërsa autoritetet janë duke mbledhur prova dhe dëshmi për të ndriçuar motivin dhe dinamikën e rastit.